Mirë. Dëgjom, unë ti nuk mundesh fare me ndodh vlerësim sepse a di çfarë. Aq, o da ti çega, do ta hedhësh kështu si çega kontradiktore. Mos ta kalojmë personale të lutem. Kam 20 vite në mediat e huaja. Po, pse na sjell, pse na sjell ta lënë njerëz. Okej, do flasim pak për bisedën e von der Leyen, ju lutem të dyve, edhe të Gashi, edhe të Zotizeka. Flasim paguar më, më të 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 pagu